Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! E kanë bajtur sekret, kjo është receta që e bën mëlqin të uaj 10 vite më të re. Mëlqia që uet si laborator i organeve që kryen funksionet të ndryshme, tretin e indyrnave, hedhin jashtë të helmeve dhe shumë të tjera. Ushqimi i dëmshëm, shprehit jo të mira, ndikojnë në punën e se cilit organ në organizëm, kështu edhe në mëlqi. Ushqimi një shëndetëshëm, hidh një ushqime të dëmshme nga menuja. Ajo që ju ndihmon është këj lëngë natural, mjafti do bishëm për shëndetin tuaj. Pastron gjakun, për të rinë tretjen, forcon sistemin imunitarë. Detoksikon trupin, parendalon inflamacionet dhe infekcionet, dihmon kunder kancerit dhe pron si antioksidues, përmjërso metabolizmin, ull nivelin e kolesterolit të keqë dhe të sheqerit në gjak, gjithashtu ndikon mirë në lëkur. Për bërësit e nevojshëm janë 2 limon, 1 trangull, 1 grusht majdanos, 200 ml ujë përgatitja dhe mënyra e konsumimit. Për i aplikoni në blender deri sa të përfitoni një lëngë. Këtë lëngë konsumojni për një muaj, nga një got një apo ap, dy her në dit. Pas një muaj i bëni dy jaf pushim dhe përsërit e një prap. Mëllqia është një nga organet më të rëndësishme të trupit pas i kryen shumë funksione jetike. Ajo është gjëndra më e madhe e trupit ton, që lidhet me aparatin tretës, metabolizmin. Dhe të gjitha elementët ushqimor arrin ti metabolizojë si për shëmbu indyra, proteina, karbohidrate, vitamina, kripra minerale e të tjerë. Përmban depozitat e hekurit dhe të bakrit. Prodhon substanca për të përthithur vitaminën K prondhone enzima për të tretur ushqimin e të tjerë. Cirozat e mëlqis, si hepatiti A, B dhe C, janë së mundje që rezikojnë më shumë këto organ, pa haruar edhe depozitimin e te për të djamit. Për këtë arsye, ne do t'ju njohi me një recet që di bërse detoksi që që helmon mëlqin në vetëm 3 ditë. Për bërsi që do t'ju duhen janë 100 g rushi that i zi, një limon mesatar, satar, 15 g ginger dhe uj. Përgatitja Para se të procedoni me recetën, duhet të zhysni në uj të vakët rushin për të paktën 3 orë. Merni një hend dhe hidni në tërë, 3 gota uj dhe gjingërin e pacëruar. Shtoni pastaj limonin dhe rushin e thatë, zdjeni për për 20 minuta dhe lëreni të pushoj gjatë gjitë natës. Ditën e nesër me pini një gotë, mund të apini të nëzet, të ngrot, ose të fëtot. Në vetëm 2 ditë do të ndjeni rezultate pozitive. Këshilohe që të vazhdohet kjo kur për një javë, është rëndësishme që gjatë kësa jave, ju të shmangni konsumin e alkoholit, dhe yndyrnave të ngopura. Gjithashtu mëlçia luan një sërë rolesh thelbësore si pastrimi i gjakut, luftimi i infeksioneve të ndryshme dhe tretjes. Këtu do t'ju tregojmë disa receta të thjeshta për pije të shëndechme që do t'ju ndihmojnë të pastroni mëlçin. Qaj lëkurave të limonit. Lëkurat e limonit janë të pasura me vitaminë C dhe shumë antioksidant. Për këtë qaj ju nevojiten lëkura të një limoni, 250 ml uj dhe një lukë gjele me mjalt. Pastroni mirë me uj dhe pak sot buke, lëkura të limonit. Zdjeni uj dhe më pas t'jit një brënda lëkura të limonit. Mbulojë një qajnikun me kapak, hiqeni nga zjarri dhe lëreni lëkurën të qliroj substancat mirë bërse për 10 minuta. Kullojni dhe mbërsojni qajnë me mjaltë. Kë qaj duhet pyrë 30 minuta për para gjumit dhe gjdo dit për 3 javë me radhë. Qaj me gjengjefile dhe limon Si pas të dënave, gjengjefili me limonin për mjërsojnë tretjen, luftojnë inflamacionin dhe pastrojnë mëlqin dhe tëmthin. Për këtë qaj ju nevojitet një lukë qaj me gjengefil, pluhur 250 ml uj dhe lëngu i një gjysmë limoni. Zdjeni gjengefilin pluhur në uj për 2-3 minuta, më pas lërëni në uj për 10 minuta të tjera. Kullojeni dhe shtoni lëngun e limonit. Këtë qaj duhet pyrë 20 minuta për para gjumit, për 2 ose 3 javë me radhë. Qaj i mentes, mentoli është një bime cila për mirëson tretjen dhe metabolizmin. A i kontribon në eliminimin e toksinave nga mëlqia. Për përgatitjen e qaj të nevojitet një lukë gjelle me gjethë mente, 250 ml ujë dhe gjusë më lukë gjele me lëngë limoni. Zdjeni mente në uj, lëreni për 10 minuta dhe më pas të kullojeni. Si pas dëshirës mund të shtoni edhe lëngun e limonit. Këtë qaj duhet pyrë 20 minuta për para gjumit për 3 javë me radhë. Qaj kamomilit Kamomilit është shumë i pasur me antioksidant të cilët ndihmojnë në filtrimin e toksinave nga gjaku për këtë qaj ju nevojitet një luk gjele me lule kamomili dhe 250 ml uj. Zdjeni kamomilin për 5 minuta dhe më pas, lëreni me një anë për 10 minuta të tjera. Kulojni dhe pjeni me një herë për paras dhe të shtriheni për të fjetur. Mund të ambërstoni me mjaltë, këtë qaj duhet pjerë gjdo mbrëmje për 2 javë. Ky është mëngjesi që rikuperon mëlqin, ha e dyher në javë. Që mëlqia nuk punon si që duhet do t'a vini re më së miri nëse ndjeni lodhje kronike, jeni në gjëndje të keqe shëndetësore dhe shpesh ndjeni një shiet të hidhur dhe metalike në gojnë. Ekspertët janë të sigur se mëlqia mund të shërojt nëse hani një qull për mëngjes gjdo dit. Receta për qull që shëndihmon në shëndetin e mëlqis, bolgur, një duhet vetëm një fil gjan, tërshëra blokon përthitin e substancave të dëmshme, përshpejton eliminimin e toksinave, lehtëson procesin e tretjes, siguron trupin me energjit e nevojshme. Kungulli i pastruar dhe i prer mirë në kubik, 20 zetë deri në 20 gramë, rivendos struktura qelizore të mëlqis, rinovon, ndihmon në pastrimin e të gjitha organeve. Ngronja e kungujve të pa përpunuar me stomak bosh, përmjërson funksionin e stomakut dhe traktit tretës. Rushi i thatë, gjusë më grushti, i larë mirë dhe indarë, optimizon funksionin e mëlqisë, a i ndihmon në rinovimin e qelizave bajame si pas dëshirës. Ata normalizdojnë mëlqin, përgatitja, hitni të gjithë për bërstit në një tengjere të vogël, shtoni uj ose qumësht, më pas lërini të vloj, mund të shtoni edhe pak krip, kur të vloj, hiqeni nga zjarri, mbulojni dhe lërini të qëndroj për pak, rekomandohet të agatuani këtë qull të paktën. 2 dy dhe në 3 herë në javë. Për thithet shpejt, a i e butës ti, energji dhe largon plakat e pakënçme nga gjuha. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekstis alternative, ne ju sugjerojmë gjithmonë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!